Shikues të radio televizionit të UTA, ju themi mirëmbrëma nga emisioni i Ramazanit. Takohemi edhe këtë mbrëmje së bashku për të vijuar me temën dhe të ftuarin e kësaj mbrëmje. Tema e mbrëmjes së sotme është rëndësia e zakatit dhe sadakatul fitrit, ku me neve do ta zhvillojmë këtë temë. Mirëse Efendim Muça, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjetën. Faleminderit. Për këtë temë do të flasim, para se të dalim tek kjo temë, do të fillojmë dhe e dimi që jemi në netët e fundit të Ramazanit dhe e shohim një kujdes të shtuar dhe të madh të besimtarëve për faljen e namazit të natës. Sa ishte rëndësishëm ky namaz, nëse mund të na tregon? Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Zotit të gjithëmshirshmit, Mëshirëbërësit, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të dashurin e zemrave tona dhe vullën e gjithë pejgamberëve, Muhammedin alayhis salam. Falenderojmë Zotin e Madh që na dha ymër që të arrijmë një herë këtë muaj që është muajve më të dashur, dhe gjithashtu falenderojmë shumë Zotin që na dha ymër që të arrijmë netët më të mira të këtij muaji madhështor, muajit të Ramazanit. Është e vërtetë se në këto net e fundit pothuajse besimtarët anë dhe mban botës këto net i gjallënojnë me ibadet shumë, me namaz shumë, sepse në këto net është një natë e veçantë, jo sikurse netët tjera. Ndaj edhe namazi i natës që është bërë traditë dhe falet, është prej namazeve më të mira pas farzeve. Pas farzeve, namazi i natës është më i mirë, siç ka në hadithe pejgamberit që namazi më i mirë pas farzeve është namazi vullnetar. Dhe shqyr Zotit një shifet, domethënë xhamiat që janë të mbushuar plot në këtë namaz të veçantë dhe lutim Zotin namaz që në këto net inshallah më ia qellu një natë që është më mirë se gjitha netët e vitit që është nata e katërt. Mirë, po prej nesh ka të kërkohet prej nesh me qenë të kujdesshëm se vërtet shpërblimi është i madh para të cilët në këtë pjesë të natës zgjohen dhe duhet të qenë kujdesshëm që ta ruajmë shpërblimin dhe nuk është e nevojshme që të publikojmë, po dalim që para tjerëve, para shoqërisë, para njerëzve që valla unë mram kam bërë shumë namaz natën, handra që të ka zgjedh Zoti, që ta ka mundsuar Zoti, që ti më u zgju në atë pjesë natës për me adhuru Zotin, për me madhuru Zotin, por nuk ka nevojë që ti ta bash edhe publike tek shokët, tek njerëzit në përgjithësi. Dhe kjo është një e mirë, shumë e madhe dhe ajo që ishte edhe që kisha porosit besimtarët dhe që t'jenë të kujdesim gjithashtu sikurse që janë të kujdesim për këtë namaz, veçantë namazin e natës, duhet jemi të kujdesim edhe me i rujt edhe namazet ditore, sepse namazet ditore janë më me vlerë, siç ka në një hadith pejgamberit alayhis salam, apo hadithi shkutsi, fjalët janë Zotit, që robi nuk më afrohet me diçka më afër tek unë se sa përmes farzeve. Pra, nëse shikojmë sabahu, dreka, ikindia, akshami, janë më me vlerë se sa namazi i natës. Mirë po, lutim Zotin në madh që inshallah që besimtarët t'i kushtojnë rëndësi si edhe kohëve, 5 kohëve të namazit që janë farz, atë që merrmin përgjegjësi para Zotit. Se për namaz natës nuk merrmi shumë përgjegjësi, por Allah inshallah na i fal gjinat tona dhe na mundson që me përfitu sa më shumë në këto net të veçantë. Zoti i Madh i ka lavdëruar ata njerëz cilët zgjohen natën, falin namaz. Zoti ka përmend në Kur'an ku thot kanu qalilan min al-layli ma yasjudun. Ata pak fleshin natën dhe burrat e mirë, njerëz të mirë, pak fleshin natën dhe u ngritishin dhe adhurojshin Zotin dhe e madhrojshin Allahun azza wa jall. Wa bil asharihum yastaghfirun. Dhe ata gjithashtu në mëngjes kërkojshin falje Allahut, bajshin istighfar. Për atë një mirësi e madhe është ata që zgjohen natën dhe bëjnë namaz, këtë inspirim
burim për kujt e ka pi Allahut azza wa jall. Se nuk është lehtë në kohën më të mirë të gjumit njeriu me braktis shtratin e gjumit dhe muzgju për me kujtu Zotin, për me madhru Zotin. Pra nuk mundet gjithkush me bë këtë vepër të madhe. Pra atë, mos i të ka zgjedh Zoti që ti me kanë fjalëve që na adhurojnë në këto momente shumë të rëndësishme, atëherë të jemi të kujdesshëm që edhe në kohë tjera të namazit që me i kryu ashtu si ai Allahu kërkon prej nesh. Shumë e vërtet. Në këto net të fundit të Ramazanit, po ashtu e vrejmë tek besimtarët tonë dhënien e zakatit dhe të sadakatul fitrit. Pyetja është se çfarë don të thotë zakati dhe sadakatul fitri dhe sa është i rëndësishëm në këto muaj të mëdhërush. Pikës parit, zakati është obligim për pasanikët, për ata cilët i ka ndëru Zoti i madh me pasuri, janë të detyruar që një pjesë të pasurisë së vet me e nxjerrë dhe me ju dhënë atyreve kategorive që ju takon. Zakat, fjala zakat do të thotë pastrim apo shtim, rritje e pasurisë. Me nxjerrjen e zakatit duhet të jemi të bindur dhe ta kuptojmë mirë, mos të mashtrohemi dhe të mendojmë se na paksohet pasuria jonë. Përkundrazi, pasuria jonë ka me u ngri, ka me u rrit më shumë, ka me u shtu hala më shumë, se këtë rregull nuk e kemi caktuar na, po këtë e ka caktuar Allahu azza wa jall. Dhe vetë fjala pra zakat do të thotë rritje, shtim. Allahu ka marrë misi për obligim për ata cilët e japin zakatin. Allahu yudaifu liman yasha, ka me ju shufishu pasurinë e tina. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala thot në Kur'an: "Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah", vazhdon ajeti gjatë, thot shembulli atyneve që e nxjerrin pasurinë e vet dhe e japin në rrugt të Zotit, është sikur se shembulli atij që mbjellën një kallin dhe aty bin 7 kallin tjerë dhe në çdo kallin janë 100 kokra, do të thotë kështu e shumëfishon i madhi Zot pasurinë e cila jepet në rrugt të Zotit. Gjithashtu dënimi është i rëndë për ata cilët e kanë mundësinë me e dhënë zakatin dhe nuk e japin zakatin. Allahu thot në Kur'an: "Walladhina yuknizuna adh-dhahaba wal-fidda", ata cilët nuk e nxjerrin zakatin e arit, argjentit, i thot pesa, përgëzoj ata jep ju përmysh dhe për një dënim të rëndë. Ata do të dënohen rëndë cilët pra kanë mundësi me dhënë zakatin dhe nuk e nxjerrin zakatin, do të thënë dënimi i tyre është që kanë mund dënu me një dënim të papërshkrueshëm, apo siç përshkruhet në Kur'an prej gurëve të zjarrt të xhenemit. Allahu na rujt, andaj duhet jemi të kujdesshëm në nxjerrjen e zakatit, edhe kur jemi të zakati ka rregulla të rëndësishme, ka dispozita shumë të rëndësishme që do të mundohemi që të sqarojmë pak a shumë aq sa na lejon koha dhe mundësia, se ndërsa sa i përket çështjes së sadakatul fitri, domethënë është i veçantë, domethënë që duhet në Ramazan të nxjerret dhe është obligim për të gjithë anëtarët e familjes. Në çfarë pasurie duhet të nxjerrën zakatin, vetëm për ar apo edhe për argjend? Sa i përket pasurisë që duhet të nxjerret zakati, do të thënë zakati duhet të nxjerret nëse arrihet aja sasia e caktuar që është e caktuar. Do të thënë këtë vit ka caktuar me shihati, do të thënë në shumën e të hollave 8.026 euro. Do të thënë si rregull është 91 gram ari, 91 presje 5. Do të thënë 91 presje 5 në shumën e të hollave që kushton. Është kusht kjo shumë, për shembull 8.026 euro. Nëse njeriu i ka nejt brenda vitit, nuk i ka prek. Do thënë, është i detyruar 2 presje 5 në 100 për kësaj pasurie për me nxjerr që nuk është hise e tij, nuk i takon atina, do thënë është hise e tjera kujna. Duhet me pas kujdes që nëse ne nuk e nxjerrim këtë pasuri, atëherë
përzihet halali me haram. E mira me të a nëse ti ke fitu me djersën tënde, a nëse ti ke fitu me mundin tënd, por këtë rregull e ka vu Zoti. Zoti, do të thënë, nëse e ke këtë shumë caktuar, pra kushti është me nejt 10 ditë. Nëse të ka nejt për shembull po nxam 8 muaj, të ka nejt 8.026 euro. Por ma voni ke harxhu ata, kanë mbet 7.000. A je i detyruar për me nxjerr 2 prej se 500, nuk je i detyruar. Pse nuk je i detyruar? Se nuk e ka arrit atë nisabin e caktuar apo atë sasin e duhur 8.000 sa euro. Domethënë, fjala është në ar, nëse i kemi domethënë, por edhe këtë duhet ta kemi të qartë. Arin që e vujnë gjinia femërore, gratë, domethënë, arin që e ka që e shfrytëzon ditore çdo ditë që e ka për vete, që nuk e ka për tregti, domethënë nuk është e detyruar ajo për me nxjerr zeqat net pasuri që e ka, që e përdor dhe shfrytëzon vetë. Fjala është tregtin që e ka për tregti. Edhe është gjithashtu, domethënë, nëse ke edhe në mallrat, ke tregti, ke biznes, ke mall që të rren ke në vlerën 20-30.000 euro, 50.000 euro, që të kanë nejtë, domethënë, 10 ditë, je i detyruar me nxjerr 2 presje 500. Jo vetëm kusht ari, po edhe pasuria, domethënë pasuri që të kanë nejtë 8.000 euro të kanë nejtë, je i detyruar me nxjerr zeqatin në këto lloje. Gjithashtu është më rëndësi zeqatit tek mallrat për perimet, domethënë, edhe në ta jemi të detyruar për me nxjerr zeqat. Por sa është sasia, sa duhet me pas? Shembull, kemi po nxajmë fiq ose kimçe ose domate ose diçka, sa duhet me nxjerr në këto mallra zeqat? Kusht është mi pas 650 kg. Apo saktësisht 653 kg. Domethënë, nëse ke pas 653 kg, qoftë bostan, qoftë domate, qoftë kimçe apo pemë për tjera, domethënë ti je ose voju llirit. Je i detyruar me nxjerr zeqatin. Kur e nxjerr zeqatin për këtë pasuri, e nxjerr momentin që ti e vjelen bereqetin, e merr bereqetin për atyre mallarave. E sa jep në këto mall, sa duhet me dhanë zeqat në këtë mall, 10% jep nëse është me mundin tanë që ti i ki bë hysmet, i kujdes. Nëse nuk është me mundin tanë, domethënë vetë janë, domethënë ke pak 5%. Sa i përket, domethënë, është zeqat ka edhe në kafshet, por ne nuk kanë kusht net numër aq sa obligohet detyrohet, domethënë për me dhënë zeqat për shembull, tek bagtitë e trashe duhet në 30 krer deri në 40 duhet me nxjerr 1, ndërsa tek bagtitë e vogla, tek delet e këto duhet me pas, domethënë, 40 deri 121 dele duhet tipet, domethënë për zeqat. Këto janë disa që duhet që ka për detyrë çdo musliman, çdo besimtar që posedon këtë pasuri, duhet me nxjerr, e ka detyrueshme për me nxjerr pasurinë e vet për këtë që i përmend. Kujt ban me ju dhanë zakati dhe sadakatul fitri? Zakati në Kur'an surët At-Tawba janë përmendur 8 kategori që lejohet për me u dhanë zakati. Domethënë innama as-sadaqatu lil-fuqara'i wal-masakin wabn as-sabil. Vazhdon ajeti. Domethënë gjatë, domethënë që ju takojnë të varfërve, të ngratëve, atyreve që punojnë, atyreve që kanë met në për borxhera, aty për lirim nga slavëria, për në fi sabilillah, në rrugt të Allahut azza wa jalla, këtu është institucioni fetar. Gjithashtu nuk bën, domethënë kjo është kategori që në këto 8 kategori nuk bën me u dhanë tek brezi ngjitës, me ia dhanë nënës zeqatin, me ia dhanë fëmijëve, me ia dhanë, domethënë njerëzve që këtë afërt, ose nuk bën me ia dhanë zeqatin dikush të ka borxh, edhe tash hajt po e kryj me borxh, po ja laj, po ja jap, po ja kryj, po ja laj si zeqat. Domethënë borxhliut nuk mundesh të me lanë zeqatin si zeqat. Këta janë por ata kategori që është mira që duhet domethënë për me u dhanë zeqati. Dhe unë mendoj, gjithashtu edhe sadakatul fitri para se me. Edhe sadakatul fitri, domethënë në këto kategori që lejohet zeqati, lejohet edhe sadakatul fitri.
por nëse na vun pyetën ku është më mirë. Unë mendoj te kjo kategoria që është përmendur në Kur'an, wa fi sabilillah, edhe në rrugt të Allahut azza wa jall, që këtu është institucioni islam, institucioni fetar, këtu është, domethënë medreseja e jon. Edhe këtë kanë thënë ulemat kompetent përgjegjës për këtë çështje, që është më së miri sepse ne jemi ata që duam me u mundu me mirëmbajt institucionet tona fetare. Nëse na nuk i mirëmbajmë, nëse na nuk i forcojmë institucionet tona, atëherë ne bëhemi shkak edhe sebeb që sebeb që me e rënu institucionin ton. Andaj forcimi i institucionit ton është për detyrë çdo besimtar. Unë them, është shumë më rëndësi se atë pasurinë e vet ku e jep dhe kujt ja jep. Ne shohim vendi tonë nuk është një vend, e shohim në gjendjen, domethënë Bashkia Islame është institucion që vazhdimisht edhe kujdeset për nevojtarët, për ata njerëz që kanë hall, sidomos këtë Ramazan kemi pas një shpërndarje rresh mashallah jashtëzakonisht madhe. Me një numër të konsiderueshëm. Shumë. Domethënë nuk ka mungu, domethënë vullneti, dëshira e bamirësave, gjithashtu kemi pas edhe për jashtëve, kështu që nuk ka met kush pa marr paketa ushqimore. Gjithashtu sa i përket tek shembull tek sadakatul fitri është duhet të kemi kujdes se krye familjari duhet ta nxjerr për të gjithë anëtarët e familjes, prej vetit deri tek më i vogli. Dhe kanë thënë disa ulemat e tjerë që duhet më nxjerr sadakatul fitri edhe për fëmijën i cili është formuar në barkun e nënës, nëse i ka mbush 4 muaj ditë, është për detyrë që të nxjerret edhe për të domethënë sadakatul fitri. Sadakatul fitri siç është ditur tek të gjithë besimtarët, domethënë këtë vit është 7 euro. Dhe siç e thash më herët, nuk ka më mirë se sa ta forcojmë domethënë institucionin ton tipet në medresen ku mësohet fjala Allahut azza wa jall, dhe është në kategorinë ku e 8 kategorive të cilët përmend Zoti në Kur'an në surën At-Tauba për në rrugt të Allahut azza wa jall. Kush është obligimi i sadakatul fitrit dhe cila është urtësia e obligueshmërisë? Sadakatul fitrin ka obligim për detyrë, domethënë çdo kush i cili posedon ka pasuri, nuk ka nevojë për më shtrit dorën për me lyp, pra është një gjendje të rëndë të vështirë, domethënë nëse është një gjendje vështirë dhe tran nuk e ka për detyrë, por nëse nuk është një gjendje vështirë, është i detyrë çdo domethënë besimtar me gjithë anëtarët e familjes. Sa i përket domethënë urtësisë së sadakatul fitrit, urtësia e fitrit është që mënyrë që edhe në ditën e Bajramit, që edhe të varfrit tanin atë gëzimin që mos i mungoj ushqimi biles paku në ata ditë gëzimi. Por siç dihet, më thënë, asit kategorisë ndoshta në këtë vend pak ka, apo nuk kemi pak. Kemi sot mungon ndoshta vetëm luksi, se për ushqim gojet, për ushqim të rrallë janë ata familje që ju mungon. Urtësia, domethënë kjo është qëllimi i urtësia, që gjithkush më i gëzu ditë e Bajramit, që edhe ata më një gëzim. Edhe gjithashtu për urtësisë së sadakatul fitrit është se tregohet edhe një afrim zemrave, një dashuri vëllaz afrohen zemrat me kur ti ndihmon, kur ti qëndron pranë atyre që kanë hall dhe nevojë, afrohen zemrat edhe më shumë. Gjithashtu duhet jemi të kujdesshëm se sadakatul fitrin duhet ta japim para se me u fal namazi i Bajramit. Se nëse jipet pas namazit të Bajramit, nuk pranohet sadakatul fitri. Edhe është pastrim gjithashtu. Që duhet të jepet? Domethënë, aja mas mirët është në disa ditë, 4-5 ditë para Bajramit. Edhe duhet jemi të kujdesshëm se gjithashtu urtësisë është shembull të sadakatul fitrit është që agjëruesin me e pastru prej gjunave, me mëkate, se gjithë kena gabime, gjithë kena të metave, sadakatul fitri është prej
Për urtësisë është që e pastron agjëruesin për çdo gjunaje dhe mëkati. Dhe agjërimi, sipas disa transmetimeve, agjërimi rrin i ngritur, i papranum derisa të nxirret sadakatul fitri për atë njeri i cili e ka për detyrë dhe ka për obligim. Për atë sadakatul fitrin duhet ta jemi të kujdesshëm që ta japim sadakatul fitrin dhe duhet jemi të kujdesshëm se ka disa shembull për dietarëve, të cilët nxjerrin e sadakatul fitrit jashtë vendit vet, jashtë shtetit vet nuk e kanë pëlqyer dhe nuk e kanë leju përveç në raste të rënda dhe të vështira që patjetër dikush është nevojë të madhe, nevojë të rëndë, atëherë kanë bë tolerime, por ja çka është më së miri është që sadakatul fitri këtu në vendin e vet, në vendin ton, gjithashtu kemi përmendur që ajo çka është edhe më mirë është në institucionin ton ku mësohet fjala e Allahut azza wa jalla dhe bëhet shkak edhe sebeb që me forcu institucionin vendin ku mësohen fjalët e Zotit. Cila do të ishte ajo porosi për të gjithë besimtarët dhe agjëruesit në këto ditë të fundit, mund të them, të muajit të shenjtë të Ramazanit, e posaçërisht për këtë temë që ne sonte shtjellua? Erdhi koha që të ndahemi nga muaji më i dashur, andaj i dashur agjërues, t'jesh i kujdesshëm në mbylljen e këtij muaji madhështor. Veprat, siç ka thënë pejgamberi alayhis salam, që shikohen si mbas fundit. Innamal awamil bil khawatim. Pra veprat shikohen si mbas fundit. Gjithë kemi gabime, gjithë kemi tmeta. Ndoshta në fillim jemi të treguar, ndoshta të pakujdesshëm, ama tash është më rëndësi me e mbyll si duhet Ramazanin. Nëse jenë nga ata që ti e mbyllën ashtu si Zoti është i kënaqur, dije se janë shenja shumë të mira te ti. Pra ti jemi të kujdesshëm në mbylljen e këtij muaji madhështor dhe të jemi të kujdesshëm në rujtjen e veprave të mira, këtyre punëve që i kemi punuar gjatë këtij muaji Ramazan me i rujt, sepse gjenerata e parë kanë shumë të kujdesshëm në rujtjen e veprave sesa në punimin e veprave. Shembull, Zoti thotë në Kur'an: Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Punët e mira i pranon Zoti për njerëzve të devotshëm. Thotë Fudal bin Iyad, thotë, po ta dija unë se Zoti mi ka pranuar një vepër të mirë, do të ishte për mua më e dashur se krejt dunjaja dhe çka ka në te. Andaj ti jemi të kujdesshëm që këto punë të mira, këtë ibadet, këtë sakrificë që kemi bërë gjatë këtij muaji madhështor të ruajmë. Edhe të ruajmë nuk ka, siç e thash edhe më herët, nuk ka nevojë t'ju përmendet të tjerëve, se për hileve që i bën shejtani, iblisi, një krijesë që nuk ekziston por që nuk shifet, është që ti me dal dhe me u krenu para tjerëve, nuk e din ti sa namazin natën kam bëhen, çka kam bëhen, ose ka në hadithe pësan që robi i përmend veprat e mira, kam bëu kështu, kam nimu këtë vepër, derisa runa Zot i bjen ai shpërblimi i madh. Apo ndodhi një rast tash, më tregon njëri thotë mram, nuk e din të ti, sa namazin kam bëhen natën, jam falë, aty në xhami të Pinjeshit. Ama namazi ishte hala pa u fillu, e ky përpara. Po mirë, shumë mirë, kush të ka detyru, ku pa të nevojën ti, nuk e din sa kam bo. Nëse ki ba namaz, alhamdulillah, shqyqysh Zoti që ta ka mundësu Zoti që ti me falë namaz dhe me adhuru dhe me madhuru Zoti. Pra, tje porosia dhe mesazhi jonë që të mundohemi ta mbyllim sa ma mirë, këto ditë ti mbyllim me istikfar, duke kërku falje Zotit madh, sepse men lezime bil istighfarin, gja'ala Allahu min kulli dhiqin makhraja. Ai cili mundohet dhe detyron veten me kërku falje të Zotit, Allahu i madhëruar ka me ja lehtësu gjendjen e tij, ka me i dalë ndihmë për çdo nevojë që ai ka. Wa min kulli hammin faraja, dhe do t'i përgjigjet çdo nevojë që ai ka, u yarzuquhu min haythu la yahtasib, dhe do t'i jep bereqet, do ta furnizoj me të mirat e tij të pafundme. Andaj inshallah don Zoti madh që ky Ramazan të jetë shkak edhe sebeb që ne në të ardhmen do të ndryshojmë, do të hapim një faqe më të mirë të jetës ton, duke adhuruar dhe madhruar Zotin edhe më shumë, dhe tamam të jetojmë në atë standardin si duhet të jetojë një besimtar në tokën e Zotit. Allahu na fal gjunat tona, Allahu na mundsof që sa të kemi ymër dhe jetë, se jeta ecën më shpejt, dunjaja kalon shpejt, vitet ndrohen shpejt, po inshallah me mbyll ashtu si ai është i kënaqur dhe Zoti ju shpëlbeft edhe juve që na e mundsoni rregullisht këtu që të jemi pranë njerëzve tonë. Zoti ju shpëlbeft edhe
Lutja jo në fundit është Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Faleminderit edhe njëherë që ishit me ekranin e televizionit të UTA dhe me emisionin e Ramazanit. Shpresojmë që lutjet dhe agjerimi juaj të jeti pranuar. Amin, amin, faleminderit gjithashtu. Shikues të radio televizionit të UTA, ne erdhëm dhe drejt përfundimit të këtij emisioni për këtë mbrëmje. Unë ju falenderoj që ishit me neve dhe nga kjo studio ju them që ju të keni një agjerim të lehtë dhe të pranuar. Ju bëft mirë iftari. Natën e mirë.